Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka mbledhur këtë të mërkur grupin parlamentar të PD-s. Gjatë fjalës së tij, Berisha vlerësoi të gjitha territoriale dhe konfirmoi se PD do të paraqes hartën territoriale më të mirë në interes të qytetarëve. Berisha akuzoi Ramën se shuajti çdo komunë malore duke i vënë vizën 80% të territorit të vendit. Po kështu është bërë dhe bëhet një punë shumë e mirë nga Komisioni i Reformës Territoriale. Janë organizuar ndigjesa në vlerësimin tim të rëndësishme dhe të çmuara, ku shqiptarët kanë dëgjuar vlerësimet e tyre, vlerësimet e qytetarëve për pseudo-reformën e Edi Ramës, e cila ishte e tëra në funksion të shpopullimit të Shqipërisë dhe të farsës elektorale të qeverisë. Unë përshtes antarët e komisionit, përshtes qytetarët dhe i garantoj se ne jemi të vendosur të paraqesim në përputhje me interesat e tyre hartën më të mirë, hartën më në interes të ndarjen territoriale më në interes të qytetarëve. Shuajti të gjitha komunat malore. I raviz 80% territorit të Shqipërisë. Berisha gjithashtu hodhi akuzën ndaj kryeministit Edi Rama për shkelje të nenit të 10 të Kushtetutës për delegimin e interpelancave. Berisha tha se demokratët duhet të hedhin syt nga përgjegjësia e tyre për të mos lejuar përsëritjen e këtij akti. Dhe tani jemi këtu të shohim pak dhe përgjegjësinë tonë, në qoftë se neni 80 i Kushtetutës përcakton se kryeministri është i detyruar të paraqitet në interpelancë kur kërkohet nga deputetët dhe ministrat, asnjë deputet nuk do të pranojë delegimin e interpelancës nga kryeministri. Kushtetuta nuk e njeh një gjë të tillë. Berisha u shpreh se PD mbështet plotësisht procesin e integrimit, qoftë vetëm për shkak të kriteret gjeopolitik dhe se do të vijojë të luftojë që kriteret për antarësimin në BE të arrihen.